Energjia e parë e jonizimit është energjia që kërkohet për të larguar elektronin e parë nga një atom neutral. Energjia e dytë e jonizimit është energjia e kërkuar për të larguar elektronin e dytë nga një jon tani me ngarkesë elektrike pozitive. Dhe kështu me radhë. Energjia e jonizimit gjithmonë është në rritje. Pasi me çdo shkallë jonizimi, elektronet duhet të largohen nga një jon me ngarkesë më të madhe pozitive, kjo rritje energjive nuk është e njëjtë dhe ekziston një kërcim shumë i lartë i energjive të jonizimit, kur elektronet janë të vendosura në konfiguracion elektronike stabile si të gazarave inerte.